shkroni tu sepse me Rosalba Bejton do t'i zbërthejmë të gjitha në fakt. Mm-hmm. Mirëmëngjes Rosalba, mirë se vini. Sa vjedhë po intensifikohet gjithçka, tani më nuk flasim më për Izrael Gaza, por duket që territori i luftës po sjell përshkallëzime. Në fakt mund ta tregojmë që ka fillimi si lindi gjithçka, pra pse u shtri dhe pse u përfshi dhe Libani tani më në këto bombardime. Ajo që po ndodh tani është pikërisht ajo të cilës ndërkombëtarët i ishin ndruajtur gjatë gjithë kësaj kohe dhe për cilën u bë gjithë kjo përpjekje intensive diplomatike pikërisht për të parandaluar zërimin e konfliktit me përfshirjen e një lojtari dhe një eksponenti edhe më të rrezikshëm se ç'është Hamasi, duhet të thënë, që është Hezbollahu, është milicia më e fuqishme në rajon, e mbështetur, e financuar nga Irani ashtu sikurse edhe Hamasi. Në fakt armiqësia mes Hezbollahu dhe Izraelit i ka rënjët e thella që 40 vite më parë pas krimit të organizatës si thash me financimin e Iranit, kanë qenë të përfshira në konflikt kur Izraeli ka pasur Libanin nën pushtim dhe konflikti i tyre i fundit i madh ka qenë vitin 2006, por edhe në atë kohë në një muaj luftë që u bë pavarësisht se pati një shkatrim total të Libanit jugor, duhet thënë që nuk janë shënuar kaq shumë viktima sa që janë shënuar në pak ditë ofensiv të Izraelit gjatë këtyre ditëve. 500 të vdekur vetëm, në 24 orë, që është një bilanc tragjik, duhet thënë. Konflikti mes tyre, edhe pse ishte sporadik, filloi të rishfaqej që prej nisjes ofensivës ushtarake të Izraelit në territorin e Gazës kundër Hamasit, që prej 7 tetorit të vitit të kaluar, pra kur u zhvillua dhe sulmi koordinuar kundër izraelitëve që pati pasoi 1200 të vdekur edhe 250 pengje të marra nga Hamasi, që kur Izraeli shpalli luftë Hamasit, Hezbollahu, aleati Hamasit, por edhe i Iranit, Hasan Nasrallah, që është lideri i grupit, urdhëroi që të ndërmerreshin sulme sporadike, po jo të rëndësishme, me lëshimin e raketave vazhdimisht ndaj Izraelit verior nga Libani, që ndan gjithashtu një kufi me Izraelin. Ishte përpjekur, u bë një përpjekje intensive për të parandaluar që ky konflikt të përshkallëzonte në diçka më të rrezikshme, sepse ishte paralajmëruar që përfshirja e Hezbollahut në konflikt drejt për drejt do të ishte një përshkallëzim i rrezikshëm i konfliktit. Siç po ndodh në fakt, ha? Kështu që sulmi i koordinuar i Izraelit që u bë pak ditë më parë, kur pam dhe u raportua për shpërthimin e pajisjeve të komunikimit të Hezbollahu, siç ishin pagers, bipera, siç njihen, ose radio marse, të cilat përdoreshin nga grupi, një sulm i sofistikuar dhe që nuk ishte i menduar që mund të ndodhte, tregoi dhe sinjalizoi qëllimin e Izraelit për të shkuar më tej, për ta çuar konfliktin në një fazë të re. Pasi Rosalba, me cilin shkak? Pra pse vjen pikërisht në këtë moment? Sepse nuk duket sikur Irani bëri një tentativë provokuese aq të madhe sa të çonte deri në këtë përgjigje. Izraeli pretendon se dëshiron të çarmatos grupin e rrezikshëm të Hezbollahu, të cilin e ka në kufi, ta largojë atë nga kufiri i vet dhe të mundsoj kthimin e sigurt të izraelitëve në veri të Izraelit, nga aty ku janë të pozicionuar, pra që janë shpërngulur prej disa kohësh prej 7 tetorit, kur siç thash, Hezbollahu po ndërmerr sulme sporadike raketore. Po flasim për jugun e Libanit? Po flasim për jugun e Libanit dhe për veriun e Izraelit. Që ndaj kufirin. Kështu që Izraeli po e justifikon operacionin e vet pikërisht me atë që thot, dëshirën për të rikthyer qytetarët e vet të shpërngulur të sigurt në shtëpitë e tyre dhe për të çarmatosur grupin që sipas Izraelit përbën një kërcënim real për popullsinë izraelite, pasi siç tha dhe Benjamin Netanyahu ditën e djeshme, nuk mund të lejojmë që do të sulmojnë shtëpitë e atyre që mbajnë raketa në përdhomat e gjumit dhe nëpër garazhe, pasi ashtu siç ndodhi edhe me Gazën më herët, kur urdhëroi qytetarët të evakuohen pasi sulmoi zonat e banuara me pretendimin se aty ishte infrastrukturë e Hamasit. Këtë gjë po bën tani edhe në Liban. Numri i lartë i viktimave shpjegohet sepse po shënjestrohen zona rezidenciale ku Izraeli pretendon se Hezbollahu po fshe raketat edhe infrastrukturë tjetër të rëndësishme për të sulmuar më pas. Ose faktori ndërkombëtar, flas sidomos Bashkuarat e Amerikës, çfarë qëndrimi mbajnë ndaj Izraelit pikërisht mbas këtyre sulmeve?
Vjetë re një alarm në rritje, Aulona, si që thash, ka paralajmërime të vazhdueshme nga ekspertë dhe njohës të çështjeve në lindjen e mesme, që shojnë sinjale të qarta për një katastrofë në lindjen e mesme dhe shkuarjes drejt një lufte të plot dhe përfshirjes e aktorve të tjerë që do të ishte edhe Irani. Kemi parë Joe Biden, i cili ka mbajtur një fjalim dje në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, që ka qenë edhe fjalimi i tij i fundit, ku përpoq atë që të bënte atë që ka bërë gjatë gjithë kësaj kohe, po pa shumë sukses, duhet thënë. Lufta mes Hamasit edhe Izraeli duhet marrë fund, dhe tani edhe ajo mes Hezbollahut. Sipas Biden dhe aktorëve të tjerë perëndimor, çelësi për t'i dhënë fund konfliktit është arritja e një armë pushimi në Gaza, pasi edhe Hezbollah ka thënë që do të ndërpres sulmet raketore në momentin që arrihet një marrëveshje paqe. Kjo që deri më tani është ka qenë e pamundur të realizohet. Kemi parë që palët kanë kërkesa shtesë ose pa kënaqësi për pika të caktuara të marrëveshjes, dhe mënyra se si po përshkallëzon tani konflikti e bën të vështirë të mendohet që do të arrihet të zgjidhet në tryezën e negociatave këto mosmarrëveshje dhe konflikti i fundit që ka përshkallëzuar me Hezbollahun. Ajo që duhet thënë është dhe që është vënë re që Shtetet e Bashkuara sigurisht janë të frustruara me Izraelin. Është vënë re edhe në vizitën e fundit të Blinken, i cili ka bërë ecejake në rajon vazhdimisht gjatë kësaj kohe, nuk ndaloi në Izrael. U pa gjithashtu edhe si një sfidë ajo që bëri dje Netanyahu, ndërkohë që Biden fliste për një marrëveshje paqe edhe për rreshtje të luftimeve. Netanyahu nga ana tjetër postonte në Twitter që operacioni do të vazhdojë deri në përmbushjen e qëllimit, deri në shkatrimin e arsenalit raketave dhe Hezbollahut. Një tjetër sfidë, ajo që po kërkojnë aleatët, më fal Kristi, është që Shtetet e Bashkuara të shkojnë më tej përpos presioneve në prapasken, duke kërcënuar Izraelin me armatimet. Pra nëse do ndërpresin financimin dhe burimin e armatosjes e Izraelit, ndoshta Izraeli do të ndale. Shtetet e Bashkuara nuk dëshiron të shkojnë kaq larg, pikërisht për faktin sepse e konsiderojnë Izraelin një aliat shumë të rëndësishëm dhe njohin të drejtën e tij për të mbrojtur si nga Hamasi dhe Hezbollahu. Ai që doja të thoja unë, Rosalba, është që tani duket sikur është vendosur totalisht vëmendja nga situata në rrimin e Gazës. Ka kaluar këtej nga zona e Libanit. Mund ta quajmë kapitull të mbyllur. Çfarë po ndodh me Hamasin dhe sa pengje aktualisht po mbajnë izraelitë ata? Në të vërtetë vetë Netanyahu ka thënë në një deklaratë para pak ditësh se misioni në Hamas, pra në misionin në rrimin e Gazës kundër Hamas është pothuajse një operacion i mbyllur, pra sipas Netanyahut operacioni ka rezultuar pra i suksesshëm dhe infrastruktura e Hamasit është shkatëruar, kështu që Hamas, Netanyahu e ka cilësuar një gati një kapitull drejt mbylljes luftën me Hamasit, duke përshëndruar luftën me Hezbollahun. Se sa është e vërtetë kjo nuk mund të thuhet, sepse kemi parë që edhe pas një viti luftë Izraeli nuk mund të flitet për një fitore. Liderët e Hamasit janë në gjendje ende të mbin nga tunele në mënyrë të befasishme dhe të kundër përgjigjen dhe të sulmojnë ushtarët izraelit që janë të vendosur apo që vazhdojnë ofensivën atje, kështu që nuk mund të flasim për një shkatërim të Hamasit. Kemi parë ende që ka sulme, përplasje, dhe ajo që pyesin të gjithë është kur Izraeli në një vit luftë nuk ka arritur ta zgjësoj plotësisht Hamasin, edhe pse i ka dobësuar atë, çfarë do të bëhet me një armik të Izraelit edhe më të rrezikshëm dhe më bëhet frikshme situata. Bëhet frikshme sepse Iranin. Për Iranin, Irani ka qenë brapa sigurisht edhe Hamasit, por flasim për Hezbollah. Është një milici shumë e fuqishme, armatosur, e cila ka pasur kohë që prej 2006-s për të armatosur veten, që ka punuar prej 18 vitesh që prej konfliktit të fundit për të ndërtuar infrastrukturën dhe për të qenë gati për një luftë të mundshme me Izraelin, ka ndërtuar tunele nëpër relievin shkëmbor që besohet që Izraeli do ta ketë të vështirë në rastin se do të nisë një ofensivë toksore, pasi po mendohet edhe mundësia nuk e ka përjashtuar. Po përse takon dhe përpjekjeve diplomatike, Rosalba? Sa herë ti ke qenë këtu dhe ke thënë dhe ne kemi parë që sidomos faktori i shtetit Egjiptit për shembull, ka qenë shumë aktiv për të shuar këtë konflikt, ndoshta sepse është atje në, le të themi, është brenda konfliktit dhe nuk do që të përhapet pastaj ai. I ka ende përpjekje diplomatike apo tani me këto, le të themi kështu, përshkallëzime që po ndodhin, duket vërtet një
diçka e pamundur dhe paralizuar. Pra duke sikur armët do të vendosin? Përpjekjet diplomatike sigurisht që vazhdojnë Aulona. Këtë u kujdes të theksonte edhe Joe Biden në fjalimin e tij të djeshëm që ka ende një mundësi për t'i dhënë pra fund këtij konflikti përmes në tryezën e negociatave dhe pothuhet që pavarësisht se nuk janë parë sinjale të qëndrueshme gjatë kësaj kohe pasi ndërkohë që para pak kohësh flitej për bisedime, për mundësinë e një marrëveshje paqe këto ditë, veçanërisht me përshkallëzimin e konfliktit nuk kemi parë sinjale pozitive, por sipas presidentit Biden dhe aleatëve të tjerë perëndimor, përpjekjet dhe diplomacia intensive vijon në prapasken me Biden që thotë që ka gati një plan paqe që mund të pranohet nga palët e përfshira në konflikt, por duke qënë se deri më tani këto përpjekje diplomatike nuk është se kanë prodhuar diçka konkrete, duke qënë se konflikti tani ka kaluar një fazë tjetër edhe më të rrezikshme, sigurisht që janë zbehur ato shpresat ose pritshmëritë. Megjithatë, duhet thënë që aktorë të rëndësishëm në rajon dhe me influencë siç është Irani dhe që siç tham fshihet pas financimit dhe mbështetjes së këtyre grupeve, kanë sinjalizuar gjatë gjithë kohës që nuk e duan një përshkallëzim të konfliktit. Irani, pavarësisht se kishte premtuar hakmarrje dhe pas sulmeve izraelite, vrasjes liderit Hamasit, pastaj numri 2 të Hezbollahut, nuk kemi parë një reagim të fortë nga Irani ende. Pra, doja të ndalesh Rosalba, pse nuk vepron Irani tani në mbështetjet e Hezbollahut? Pra, duket sikur i jepet krah Izraelit edhe duket sikur merr superxhiron në këtë lloj. Është e qartë që Irani nuk e do një përshkallëzim dhe një zjerim të konfliktit dhe të përfshihet drejt për drejt në luftë, madje në një intervistë presidenti iranian ka deklaruar që është Izraeli që po përdor çdo mënyrë për ta zvarritur dhe për ta tërhequr Iranin në konflikt, por ne nuk duam, ne duam paqe. E ka sinjalizuar në fakt që Irani nuk e do një përshkallëzim të tilla për masave, një luftë në linjën e mesme që nuk do të ishte në interesin e askujt, duhet thënë. Ne kemi parë edhe në kundërpërgjigjet. Izraeli po shtyn deri aty ku mendon që mund të arrijë, por është një lojë rrezikshme që sigurisht mund t'i kthehet si bumerang. Izraeli po mendon që po sulmon Hezbollahun, që Nasrallah, lideri i Hezbollahut, do të jetë në pozitë aq të vështirë sa që do të pranojë disfatën dhe do të mendojë që nuk mund të shkojë më tej. Megjithatë, Izraeli nuk ka menduar skenarin më të tmerrshëm që mund të provokojë një reagim të fortë, jo vetëm nga Hezbollahu, por edhe nga Irani dhe kjo do të çonte dhe do të prishte gjithë atje që mbështesin. Dhe në një moment kur dhe Netanyahu nuk është se ka mbështetjen e plotë të qytetarëve të vet, le ta themi këtë, ka shumë indignat ndaj tij për faktin që nuk po arrin dot një marrëveshje, liroj pengjet që janë ende në duart e Hamasit. Izraelitët pa kënaqësinë molla sherrit. Po, izraelitët pa kënaqësinë kryesisht e kanë me faktin se si e ka menaxhuar Netanyahu lirimin e pengjeve, pasi vazhdojnë pengjet të jenë ende në duart e pjesëtarëve të Hamasit dhe kjo tregon që nuk mund të flitet kushtesi për një fitore. Megjithatë, duhet të thënë që sa i përket luftës, sigurisht izraelitët mund të jenë të ndarë, po opinioni i përgjithshëm është që e shohin të drejtë luftën kundër Hamasit dhe Hezbollahut, pasi duhet të thënë që personat që jetojnë në kufi prej kohësh jetojnë në zhurmat e sirenave të alarmit, raketave që hidhen vazhdimisht, por që sistemi izraelit i mbrojtjes i ka interceptuar dhe nuk ka pasur dëme të rëndësishme. E di çfarë më bëri përshtypje, Rosalba? Më bëri përshtypje në fakt para një ore ka postuar Donald Trump një Twitter që tani nuk e di për çfarë arsye është fshirë dhe nuk e gjej më këtu në faqen e tij në Twitter. Do jetë penduar. Ndoshta do jetë penduar, po i thotë. Çfarë thoshte? Kërcënime të mëdha thotë për jetën time nga Irani, thotë, e gjithë ushtria amerikane është duke mbëzhuar dhe duke pritur, thotë, dhe janë bërë aktualisht disa lëvizje nga Irani që nuk kanë funksionuar dhe ata do provojnë përsëri dhe i referohet gjithë atentateve që i kanë ndodhur në jetën e tij. Thotë, ka më shumë njerëz, armë, pistoleta, gjithçka që po vinë rreth meje gjatë gjithë kohës, megjithatë unë dua të falenderoj thotë shërbimet sekrete që i kanë parandaluar gjithatë. Në fakt ka qenë Twitter është bërë para një ore dhe tani nuk gjendet më në profilin e tij. Sa duket Në fakt është një hipotezë që është hedhur dhe ka qarkulluar edhe në mediat amerikane pas atentatit par kundër presidentit Donald Trump, kur u supozua që mund të fshihej Irani pas këtij atentati. Në fakt mund të themi që Donald Trump nuk është se s'ka qenë në shënjestër të Iranit, pikërisht nëse do të kujtojmë që për vrasjes së gjeneralit Qasem Soleimani, vrasje urdhëruar nga presidenti Donald Trump, Irani u zotua të hakmerri dhe pikërisht për këtë arsye u supozua që mund të qëndronte pas atentatit. Madje inteligjenca amerikane pretendon që ka pasur informacione që
sugjeronin që Irani mund të jetë duke planifikuar një sulm kundër Donald Trumpit dhe pati polemika që duke qenë se kanë qenë këto informacione pse nuk ishte shtuar siguria kundër presidentit. Si Irani nuk doi që Donald Trump të rikthehet në pushtet. Po, sigur, kjo është e sigurt. Irani e ka mohuar përfshirjen atentate, ka thënë që sigurisht që don dështimin e Donald Trumpit, por jo në këtë mënyrë, me mjete ligjore ka pretenduar Irani. Në fakt nuk është vërtetuar përfshirja e Iranit në këto sulme dhe nuk është gjetur me të dy atentatorët e dyshuar që të ketë lidhje me Iranin. Megjithatë, mund të themi që është legjitime nëse presidenti Donald Trump e mendon, ish presidenti Donald Trump e mendon një përfshirje të mundshme të Iranit. Po mirë, në minutat e fundit le të prekim pak edhe samitin ose më saktë paktin e të ardhmes që u miratua në OKB, ti përmendë me të drejtë fjalimin e fundit të presidentit Biden, si presidenti i Amerikës, po themi, në këtë pozicion, por kemi parë edhe fjalimet që janë mbajtur, qoftë Ramës, që këtë heqim një anë sepse pati zhurmë vete, por edhe Vučić gjithashtu ka qenë brëm, apo jo? Po, ka qenë ditë më e rëndësishme në fakt. Që duhet shënuar pikërisht në këtë takim? Momentet më të rëndësishme dhe fjalimet më të rëndësishme sigurisht ka qenë, siç e the presidenti Biden, i cili ishte edhe fjalimi i fundit i rëndësishëm në skenën globale si president dhe i fundit në asamblenë e përgjithshme të OKB si president. Kështu që sigurisht që të gjithë syt kanë qenë tek Biden. Një tjetër aktor i rëndësishëm që ka qenë i pranishëm që nuk ka folur në asamblenë e përgjithshme të OKB-s por në Këshillin e Sigurimit ka qenë Volodymyr Zelensky, i cili ka shkuar në New York me një ide të qartë, me atë që ka cilësuar një plan paqe, të cilin do t'ia paraqesë jo vetëm Joe Bidenit, por edhe kandidatëve për presidencën në Shtetet e Bashkuara, Kamala Harris dhe Donald Trump. Ai po shtyn dhe po përpiqet që të marrë një dritje shile nga presidenti amerikan Biden përpara se ai të largohet nga shtëpia e bardhë, duke e justifikuar këtë me faktin që do të ishte diçka historike nëse Biden do të largohej duke pranuar planin e paqes së Zelenskit. Nuk ka shumë detaje se çfarë përmban ky plan paqe, por me siguri do duhet përfshihen garanci të tjera të sigurisë edhe armatime të mëtejshme për Ukrainën. Qëllimi i Zelenskit është gjithashtu të bindë aleatët perëndimor që t'i japin dritën jeshile për të përdorur raketat me rreze të gjatë kundër Rusisë, një leje që pavarësisht se është përfolur që mund ta ketë marrë, nuk është zyrtarizuar ende. Madje shtete si Gjermania kanë thënë që nuk do t'ja japin asnjë mënyrë pasi do të përshkallëzonte luftën me Rusinë. Presidenti Zelenski ka thënë që i ka bërë thirrje ditën e djeshme aleatëve që të detyrojnë Rusinë drejt paqes, pasi sipas tij me negociata Vladimir Putin nuk do ta pranojë asnjëherë paqen, pra ta detyrojnë. Ndërkohë që një fjalim tjetër i rëndësishëm mund të themi që duhej parë ishte ai Vučić, si që përmënde Aulona, i cili ishte i paralajmëruar, ka pasur një blitz diplomatik nga ana e Serbisë gjatë ndalesës së Vučić në New York, ku Vučić bën atë që ditë bëjmë më mirë dhe që është dalja si viktim në sytë të gjithë botës, sikur Serbia është ajo që pala e viktimizuar në konflikt. Ka pasur një mesazh të qartë në fakt për ndërkombëtarët, duke i thënë që nuk kemi as shërbëtor të Rusisë dhe as shërbëtor të Shteteve të Bashkuara, pra që nuk mund të na diktojë askush se çfarë politika çdo të ndjekim, ne ndjekim interesat tona, ka thënë ai. Ka sulmuar perëndimin për atë që e quan shkeljet rezolutës 1244 për armatosjen e Kosovës, për armatosjen atyre që i quan forca ushtarake terroriste në Kosovë që është FSK-ja. Ndërkohë që sipas tij Serbia mbështet kartën e OKB-s, mbështet integritetin territorial të Ukrainës, ka ngritur pikpyetjen pse nuk po mbështetet integriteti territorial i Serbisë dhe duke ngritur akuzat të drejtë për drejta për atë që e sheh si një rrezik, që është armatosja e Kosovës që siç tha po bëhet në bazë ditore. Dhe që ai justifikon pastaj këtë edhe me armatimin shumë të madh, le të themi investimet që po bën në ushtri dhe duke siç e lëson ai ushtria më e fortë në Europë që ne diskutuam pak dhe dje që duket pak po duhet komike deri diku, se besoj se ushtria e Kosovës mund të jetë, se po diskutonim dje me Adrin Urdhëtarin dhe pikërisht këtë tham, apo jo, duket pak qesharake që thua që po është, është vërtet. Dhe duhet thënë që armatosja e Kosovës ka nisur pikërisht në vazhdim e kësaj gare armatimi që po shohin Ballkan, me Rusinë që armatoset nga Kina, nga me Serbinë që armatoset nga Rusia, nga Kina, nga Franca, pret gjithashtu. Alarmi duhet thënë nëse ka një alarm në Ballkan është pikërisht armatosja e Serbisë.
tani më me ndimin edhe të aliatëve perëndimor dhe me avionët e sofistikuar Rafale të Francës, duhet thënë që nëse do të flasim për pozitat diplomatike ndërkombëtare, Aleksandar Vučić dhe Serbia është në pozicion shumë të favorshëm tani, pasi ka lidhur marrëveshje të rëndësishme, duhet thënë me Francën për avionët dhe me Gjermaninë për litiumin, teksa Bashkimi Evropian ka shprehur interes dhe nevojën për të pasur marrëdhënie të mira me Serbinë pikërisht për shkak të litiumit që është shumë i rëndësishëm për bateritë dhe për makinat elektrike. Rusia, Serbia duket se ndihet pra në pozita më të favorshme nga pikpamja diplomatike dhe po e shfrytëzon këtë në të gjitha mënyrat dhe kjo është vënë re dhe në retorikën që ka pasur Vučić dhe pjesëtarët e kabinetit të tij gjatë kësaj kohe. Ndërkohë që në Kosovë po shohim një tendencë për ta vënë me shpatulla pas murit për shkak të veprimeve në veri. Kemi parë paralajmërime për masat më tejshme, gjë që është interpretuar edhe nga opozita në Kosovë si një politike pa drejtë, ndërkohë që Kosovës i bëhet presion, Serbia shpërblehet me marrëveshje. Dhe për ta mbyllur me një batutë nga Shtetet Bashkuara, Kamala Harris është duke marrë gjithmonë më shumë superfuqi dhe e ka çuar atë balotazhin 50-50 tani Rosalba apo aty afër duhet të jenë. Ka pasur shkëputje në disa prej sondazheve shumë të rëndësishme. CNN ndjes ka kërkuar një debat të tretë për ta. Po Trumpi e ka refuzuar. Trumpi ka refuzuar, Kamala Harris e ka pranuar. E ka pranuar sepse pas debatit par Kamala Harris dolin pozita më të forta dhe mendoi dhe fitoi besimin që mund ta mund Trumpin edhe në një debat të dytë, ndërkohë që Trump e ka vlerësuar që është shumë vështirë edhe ato që ka bërë me Biden. Për të zhvilluar një debat të dytë. Në sondazhe janë Kamala është në përparësi, por përparësia është tejet e ngushtë, kështu që kjo garë presidenciale është totalisht e hapur dhe ishte një surprizë se deri mos harrojmë deri më herët. Po varet edhe se si do të interpretohet ky refuzim i Trumpit për të bërë një tjetër debat me Kamala Harris, duke qenë se Kamala fitoi, le ta themi kështu, në atë debat që bëri me Trumpin. Në fakt Trump asnjëherë nuk e ka planuar se do të zhvillonte edhe një debat të dytë, kështu që nuk është se është rrequr, nuk ka thënë asnjëherë që do të merrte pjesë, nuk ishte i menduar një debat i dytë pikërisht për shkak kam që Kamala ju bashkua vonë garës presidenciale demokrate, Trump mendon që është vonë tani për të zhvilluar debati, sigurisht i druhet, sepse mund të themi që pika e fortë e Trumpit nuk janë debatet, dhe normalisht kjo gjë është parë edhe në përballjet kaluara me Biden, pastaj me Clinton, pikërisht për shkak të atij impulsivitetit dhe shpërthimit të tij herëherë në agresivitet, gjë që ka bërë që të humbas një lloj mbështetje pikërisht në shfaqjet e tij apo pretendimet shpesh false që bën kur debaton me rivalet e tij të paverifikuara, gjë që ka bërë që të humbas pikë, kështu që ndoshta është këshilluar nga këshilltarët e vet që të shmangë Faleminderit Rosalba. Faleminderit, kënaqësi. Ditë të mbar, punë të mbar gjithashtu.